kemi mundësin që t'ja demonstrojmë edhe shikuesve doktoresh Masak. Hajde, unë po hiq ka pjesa ma e mbrëmshme e kuzhinës. Hapet të lutem, dhe me thonë një gotë ujë, nëse dëshirojnë me ujë me përdor, një lugë e madhe e gjellës, vendoset 2 herë në ditë, rekomandohet pas ushqimit, por, si që tha dhe doktoresha, turmerik, kurkuminën mund të vendosni në shujten tuaj, në pjatën me gjellë, me supë, me çfarëdo ushqime që hani në çaj, në kafe, por jo ta zijeni. Masi e servani pjatën ose gotën, e vendosni edhe lugën e turmerik kurkuminës, e cila ka benefite pafund për shëndetin tuaj. Në këtë rast ne po e bëjmë me ujë, dhe tamam është gota e arë, si që kanë quajtë edhe qumshti arë, si që kanë quajtë edhe ma herët, dhe ta provoj shije, se unë jam ka gja kështu në shije zgjellëse. Nëse unë e pi mujnë krejt.